Foundation e podcastin miqësisht e Lida. Episodi 85. Miq, një mesazh nga dita e Shën Valentinit. Është një mesazh që ka të bëjë me dashurinë dhe pyetja që kam unë dhe këtë që e ndajmë vazhdimisht me miqtë tanë. A duhet të jetë një ditë e veçantë, a duhet të jetë një moment e veçantë, ku ne duhet të ndjejmë që duhet të shpëndajmë dashuri? Më lejoni të lexoj disa vargje që janë të mrekullueshme për mua dhe mund ta përmbledhin më mirë nga çdo autor tjetër se çfarë është dashuria. Dashuria është zemërgjer, dashuria është e mirë, nuk ka smirë, nuk krekoset, nuk mburet, nuk sillet në mënyrë të pahishme, nuk kërkon përfitim, nuk pesnatohet, nuk mendon të ligën, nuk gëzohet për padrejtësinë, por gëzohet në vërtetën. Dashuria përballon gjithçka, beson gjithçka, shpreson gjithçka dhe duron gjithçka. Dashuria nuk shteron kurrë. Mendoni që pikërisht për këto sa folëm më lart, ka nevojë të ketë një ditë të caktuar që ne kuptojmë se sa me vlerë është që të shpëndajmë dashuri, që të ndjenjë që duke dhënë dashuri, ne plotësohen e vetë. Në fakt, ky mesazh shkon më shumë për kolegët e mi që janë në burimet njerëzore. Do doja të thoshja që është detyrën tonë, që ne duhet të ndërtojmë në mënyrë të vazhdueshme një kulturë pune, në të cilën ne të jemi si syrit e veshit në kompani, të jemi persona që shkojnë dhe ndihmojmë atë që është më i lënduar, ndihmojmë atë që kuptojmë që ka probleme më të mëdha në familje. Ndihmojmë ato të cilin e shohim që në mënyrë të vazhdueshme e kemi një person që në një formë apo në një tjetër nuk po e shijon jetën sa duhet. Ndihmojmë ato të cilin e kuptojmë që jeton vetëm për punën dhe nuk kupton që duhet të ketë një diapazon tjetër, duhet të shikojë së pari familjen. Kështu që nga dita e dashurisë, nga dita e Shën Valentinit, ky është mesazhi që duhet të çoja, shtrijeni dashurinë në çdo ditë të vitit. Mundësisht në çdo orë të ditës, në qoftë se kjo do të ishte një detyrë vegane, do të thosha le të shkojmë të bëjmë detyra vegane. Dashuria është shumë zemërgjer. Duke uruar gjithë të mirat, sot ditën e Shën Valentinit, dhe duke uruar të dashurinë. Miqësisht, Elida. Miq, nëse ju pëlqen të dëgjuarit i këtij podcasti, ju lutem bëni subscribe dhe gjithashtu shkoni tek faqja jonë, që është amyvisitor.com, dhe aty do të shikoni programin mujor Coaching, që mund t'ju ndihmojë që gjithë materialet për cilat ne flasim në këto podcaste, ne t'i çojmë më në thellësi dhe t'i përshtasim nevojave tuaja, duke çuar në një nivel më të lartë, qoftë në ana teorike, por edhe në ana praktike. Është një program i cili ka të bëjë me problemet reale të klientëve real në realitetin shqiptar dhe për shqiptarët në botë. Duke ju falenderuar, mezi pres të takoj aty. Miqësisht, Elida.